Atëherë jemi drejt për drejt në studio këtu me musafirën tonë të shtëpisë të Radio Rilindjes, Afërdita Zoja, ku I thojmë mirëmbrëma dhe mirë se na erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta, përsëri. Faleminderit shumë, pra fillojmë vitin si vitin e kaluar, pra janarin e 23-shit, ta fillojmë vitin e 24-shin së bashku me Afërditën. Edhe të njëjtën kohë edhe kemi zotriun tonë I cili është I shtëpisë, pra drejt për drejt nga Londra, nga Anglia, avatari ynë I njohur, pra Prashant TriVedi, ku I thojmë good evening. Good evening. Good evening to everyone. Thank you very much. It's we're going to take in English in the seconds. Just tell to the people in Albanian that we are starting this year, like last year, in January 2023, with you both, and now in 2024, because it's been happening some things in 2023, and you have the right when you tell us in January in 2023. Yes, because P has told us. Yes. And we're going to talk about 2024. Ishte një vit më të vërtet I mirë, gëzuar vit I ri. Gëzuar vit në ri, është fat mbarësi që po fillojmë me Radio Rilindjen, intervistën e parë të vitit 2024. Përshëndesim gjithë se po na ndjekin shumë dhe janë nga kudo në fakt. Nga kudo në botë, nga India, nga Anglia, nga Shqipëria, Kosova. We say hello to everybody who is listening to us now from all over the world, from India, England, and Mexico, wherever you are. Tonight we're going to talk about the life and what's been happening in 2023, and we have facts who Mr. Prashant told us in 2023 about wars, about all the happenings in nature and everything, and now we are in 2024, and we're gonna hear what's going to happen in 2024, because we didn't know really in about 2023, but when Prashant told us that the nature and humanity, human beings, gonna crash a little bit, and it's gonna happen things, and yes, it's happening. It's happening. The war in Ukraine. It's happening. The war in Gaza. It's many things happening in Pakistan, in India, in that human natures. And Nepal, natural destruction, and technology, of course, it's AI, everything, things like that. But we can start it with you, Mr. Prashant, for 2024 this year. What we are waiting in this year, because we have seen in things really who is not good for us and not good for the human being and for the nature. But what's happening now? Because I can tell you in Norway, in these times, in these last days, we have the temperatures in minus 40 degrees. It's not normal. It's it's snow, and it's not been like many hundred years like this, like it's now. Right. Very cold. Right. So first, we can, instead of hello, we can do Prashandeti, right? Prashandeti is the thing. Yeah. Okay, no hello Prashandeti, we can start with that. Okay. And another thing, what is happening is the thing is that human beings have gone off balance in their life on Earth. Okay, so Earth is also a living entity, it's a living being. Okay, people think that Earth is not, but Earth is also living. Nature also has intelligence and life and consciousness. So the thing is, if human beings don't respect the balance, then from Earth side, the balance won't be there. So you're saying in Norway, this is happening. So all irregular weather patterns all across the Earth are happening because to give humanity a signal that things cannot go on like this and a change is going to happen. Okay, now we come to the year 2024, right? This is what the topic is. So in 2024, everything will be doubling because the year of 2 to 4. 2 to 4 means double. When you double 2, you get 4. Okay, and overall number is 8. Okay, 8 is transformation. Now, transformation and doubling, two things are happening. Okay, so whatever happened in 2023, okay, up till now, whatever, multiply that by 2. Wow. For all over the earth. Whether it's natural disasters, whether it's war. But on a positive front,
the consciousness also. People changing. People going towards the right direction. People going towards organic farming, people going towards the right way of living. That's also going to double. Okay. So all forces doubling. So this is the year of doubling. So we have already seen what happened in 23. So time to double all of that. Okay. So fast change, faster. Very fast. Very fast. Okay, she can translate. Very interesting. Yeah. Wow, amazing. Very grateful for your answer. Logical and beautiful. Simplified, explained. Po, Prashanti po thoshte, dëgjojmë? Po. Rregull, sepse po thoshte që pyetja e Alushit për gjithë dëgjuesit tanë shqiptar, kudo në botë. Në radhë parë njerëz se kemi përdorur fjalën hello, por hello domethënë hell is low, domethënë që ferri është i ulët për kthehet. Kështu prandaj nuk e përdorim shumë dhe pyetja që sa bukur ka qenë në Shqipëri dhe tha përshëndetje. Sa bukur që e mban më? Shumë bukur. Një kjo, dhe tjetra është e pyetja Alushi, çfarë do ndodhi në vitin 2024 apo jo? Dhe ato që ka thënë Prashanti në vitin 2023 kanë qenë të gjitha të sakta. Vëshimet, luftrat, njerëzimi, domethënë shkatrime natyrore, luftrat që tha apo jo. Tani për 2024 apo jo që të gjithë po na dëgjojnë me vesh të hapur. Qenjet njerëzore janë jashtë balancës, domethënë përgjithësi, njerëzit, apo nuk kanë balancë, për shembull nuk kanë qëndërsim, ato që smerren me meditim LotusOcean për shembull, ose njerëzit nuk kanë balancë kudo, domethënë edhe në aspektin mendor, fizik, shpirtëror. Toka është një qenie e gjallë, thot Prashanti. Natyra ka inteligjencë, ka vetëdije, ka ndërgjegje. Domethënë ka është qenie e gjallë, si neve qenjet, por qenie e madhe. Dhe nëse njerëzit nuk kanë balancë, atëherë natyra do reflektoj këtë gjë. Pra natyra tregon, për shembull shkatrimet natyrore tregojnë që njerëzit nuk janë në balancë. Pra nuk është se natyra është rregull me vetë në vetë, por njerëzit nuk kanë balancë. Domethënë kur njerëzit nuk janë domethënë mirë në balancë, atëherë dhe natyra e reflekton këtë gjë, shkatrimet natyrore, gjërat ndryshme. Siç kemi parë në Nepal, në tërmetet, kudo, në vende të tjera, në Pakistan e në Indi, gjithato, në vende shumë ndryshme. Dhe këto ndodhin për shkak që ti tregon, natyra i tregon njeriu që është se një sinjal që duhet të ndryshoni. Domethënë njerëzit duhet ndryshojnë. Dhe Prashanti thonë një gjë të bukur, 2024 2024, 2 + 2 bën 4. Pra është viti i dyfishimit, domethënë do dyfishojnë gjëra dhe 2 + 2 bën 4 + 4 bën 8. 2024 po ti mbledhësh 8. 8 është simboli ose numri i transformimit dhe i dyfishimit. Gjëra do dyfishohen. Për shembull, është keq, është një gjë keqe, do dyfishohet 2 keq. 2 herë. Është e mirë, do dyfishohet më shumë. Ajo që ndodhi në 2023-shin, për shembull, ato gjërat luftra ose shkatrime natyrore ose dhe gjërat të ndryshme, ato që ndodhen do të dyfishohen këtë vit. Por edhe gjërat pozitive, për shembull, njerëzit që kanë filluar të ndryshojnë pak, për shembull kanë rritur vetdijen, duan të dinë më shumë për gjëra të ndryshme, pozitiviteti, ta ruaj natyrën, ta respektojnë natyrën, të rrisin vetdijen, të ndërbëjnë vegetarian, të lidhen me elementet e natyrës, të qelëzojnë veten, ato që kanë filluar paktën, ato do të dyfishojnë dhe ato, pra është pozitive në një farë mënyre, për ata që duan të ndryshojnë me pozitivitet. Për shembull dhe njerëzit që kanë filluar mbjelljen organic farming që tha Prashanti, domethënë ato që kanë filluar të mbjellin tokën, këto gjëra do bëhet më shumë, universi do japë më shumë mundësi për shembull që ato ta dyfishojnë këtë gjë. Dhe do ndodhin gjërat shumë shpejt. Very grateful, amazing. It's really good. We are talking about this because it's important for us, like human beings, and for nature. And now we're thinking about the happenings in last years, and especially in this last year. It's technology, it's AI and chat GPT and everything like that. Somebody is thinking that the technology and all these things that's happening, it's going to help us human beings. But I don't know, I can't believe the technology or machines going to help us. What are you thinking about? Okay. In this, the first thing, I would like to say that overall, if people understand
everything is for long-term positivity. There is a positivity, like even natural disasters or wars finally will lead to a situation where finally it will be positive for human beings on Earth as a whole. Because as we have discussed many times before in your talk with you, that the current situation is not sustainable. People cannot carry on like this. This is not something which can last. It's not sustainable. We have discussed in your show before. Now, the thing with AI and all these technologies is that anything can be used in favor of humans. Can be. It's a very simple thing. See, technology is always neutral. It's the question of who is using it, for what intent and purpose. Okay, that's the point. So the developments will carry on and continue, and in this year they will increase again. Doubling will happen in that also. All of the AI and chat GPT and all of those kind of things, they will also become much more advanced, right? And but the thing is, whether this technology comes in the hand of whom and what are their intentions. Finally, technology is a neutral thing. It's human beings which create the intention. The beings here. Human beings or other kind of beings, whatever beings. Beings are the ones which creating intention. Okay, so we have to understand that technology is neutral, but finally, after all of this happens, if the technological things come under influence of positive people who want good for everyone, good for humanity, good for Earth, then all good. If it doesn't, if it falls in wrong hands, then there'll be misuse. Okay, so that is always the case. Like with a knife, you can cut vegetables or you can cut other things. It's it is with a fire you can cook food or run things or you can do other things. So technology and everything like that is always a tool. It's just a tool. Like right now, through technology we are talking, okay, and giving this message. Okay, we're using this tool in this way. Okay, so that's the point. And so we can't fault the tech here, actually. Okay, there is and finally refinement of what should be there and what should not be there. In terms of what should be used, what should not be used. Should be used with wisdom. With the human beings, wisdom, connection to divine. Like what should be there, how much should be there. All of those things should have a very clear goal, which is to make a human life on Earth more evolving, okay, and having sustainability with Earth. These things are the most important. Okay, so, and that decisions always come down to the top people, who is at the top controlling things. Okay, so finally it'll all come down to that. Yeah. So, who is going to use in the what's proposed, maybe many people it's thinking that if the machine going to take over humanity, us. No, they still run on electricity and they have a plug. Yeah, you can always pull the plug. Pull the plug and the button Yes. on and off. Yeah. Because they need power. Like they need the power, of course. Yeah. I understand, Yes. of course. Beautiful. Yes, beautiful. normal. Yeah, Afrodita. Wow, what an answer. Amazing. Na për këtë pak se me të vërtet kjo është edhe një rëndësi e madhe për këtë teknologjinë e re, domethënë që flitet shumë. Edhe unë kam me studentë LotusOcean kemi diskutuar shumë herë në fakt edhe këtë gjë. Atëherë çfarë Alush e pyeti Prashantin për inteligjencën artificiale, AI ose GPT, GPT apo ajo që përdoren shumë sidomos të rinjt, a do të sjellë kjo, si më thën, shkatrimin në përgjithësi për një kohë të gjatë të njerëzimit ose do të sjellë negativitet apo pozitivitet në kuptimin në fund të fundit. Prashanti përgjigjet që situata që është e tanishme do të ndryshojë. Nuk mund të jetë kështu për herë. Apo jo, nuk mund njerëzit vazhdojnë për shkak që nuk duan të vedije, nuk mund të vazhdojnë ashtu jetën, si më thënë. Inteligjenca artificiale, thot Prashanti, mund të përdoret gjithashtu edhe në favor të njerëzve. Teknologjia në përgjithësi, thot Viti, është neutrale. Pra varet se kush e përdor këtë teknologji, pra kujt i bie në dorë teknologjia dhe për çfarë qëllimi përdorim këtë teknologji. Por mund ta zhvillojmë këtë teknologji
Edhe në fakt edhe zhvillime të ndryshme mund të ndodhin me inteligjenca artificiale, chat, GPT, GPT apo jo. Në fakt është një shqiptar që ka dhe këtë, që është në pjesën e është mira, në Amerikë. Dhe për shembull çfarë është pra qëllimi i kësaj teknologjie? Sepse në fund të fundit ajo është e krijuar nga qenjet njerëzore. Pra njerëzit e kanë dorë, apo siç e the siç e pyete për shembull fund fare, për shembull i thej që domethënë sepse edhe Piti tha, domethënë është thjesht një kontakt apo jo robot, është gjithë diçka elektricitet, mund t'ja heqësh korrentin dhe fiket, mbyllet. Nuk të merr pushtetin, si më thënë, në një farë mënyrë. Pra mund të përdoret edhe për domethënë për ndihmuar, për punuar më tepër, të varësisht disa punë që njerëzit i bënin mund të bërë këto, bie fjala. Po puna është që kjo fuqia e teknologjisë, si më thënë, artificiale, kujt i bie në dorë. Pra, mund të ketë dhe rezultate negative, varet kush, nëse ai që ka në drejton një vend, i bie atij në dorë dhe nuk do që njerëzit të evolojnë ose nuk do të mirën e njerëzve, atëherë do të ketë pasojë sigurisht negative. Mirë, po ashtu teknologjia, ashtu siç njeriu përdor zjarrin për gatuar ushqimin, është është një teknologji edhe kthikën, për shembull, tani do ta përdorësh për të prerë zarzavate dhe gjellën, për të bërë gjellë, apo ta përdorësh për t'ia fut në njonit. Teknologjia në përgjithësi është një mjet. Apo edhe tani që ne po komunikojmë me Prashantin, për shembull, teknologjia është në teknologjinë, internetin, kompjuterin që po na dëgjojnë që të gjithë nëpërmjet teknologjisë apo jo. Pra do shohim dhe anën pozitive. Mund të përdoret me zgjuarsi për diçka evoluese, për diçka që t'ia bën të mirë njerëzimit. Do të kemi pra qëllimin të qartë. Duhet prap që të përdoret për evoluimin e njerëzimit dhe qëndrueshmëri. Domethënë, akoma më shumë lidhje sigurisht me natyrën, por mund të përdorësh teknologji për të bërë diçka më shpejt, për shembull. Pra, varet se kujt i bie në dorë. Këtë mbarë se ku një bindore dhe edhe kesh përdorët apo jo. Mirë, po më në fund a do të vendos dhe do të merë si për teknologjia jetën, për shembull, tonë neve, për shembull, na zavendësu, atëherë tha jo, sepse e ka edhe butonin on-off dhe do të thonë nuk ka problem. Si briza, ajo është me rrym, me korrent, e hek prej prizës edhe përfundon. Po mirë, kjo ishte me të vërtetë ta kemi të qartë, do të thonë edhe këto se kjo është ajo me rëndësi që ta dim gjithë ata për shembull që e përdorin për qëllime të mira, jo për qëllime të këqija. Yes, it's very good and we think about 2023. It's been a terrible year and wars, and we don't understand how it's not possible to talk between these nations, to not kill each other, and to find the solution. But is it so difficult to sit and talk about things? To not starting the wars, like it's many people, it's many millions of people Are we suffering. Going to have more war, you mean, in 2024? No, I think about these leaders, or now it's Ukraine and Russia, and in the Gaza, Palestine and Israel, and in Niger, in Africa, in everywhere. It's some individual. It's starting the war, and they are forgetting that they are leaders of the million of peoples. Yes. The thing is, problem is not just with the leaders. The problem is with the people also. People think that people are innocent, but people are not. So the thing is that people also have certain ways of being right now on Earth, okay, which are not respectful to Earth itself. Okay, if you don't respect what you are on, it's very hard to respect the fellow person. Okay, it's not possible. And once you have that relationship gone with nature, with Earth, with divine, how will you just have good relations with each other? That's not possible. So the problem is more like basic, more core. It's not just the leaders creating something or this thing. And we have these religions and stuff now which are not helping people in that way, in these basics. That's why, like, my advice always, even last year or before when I talked to you, was that people should start doing their own work on themselves, to improve their own
things, meditation, which I've always said, and all of those things which I've been saying, diet, grounding, connecting with nature, all these things each human being should do themselves. Then they get into a state where they are reasonable, okay, where they can be talked to, and then talk can happen amongst people. But if people are not at that situation, when they are in a different mindset, then there'll always be problems. This is not sustainable. Even there can't be peace amongst people if there is no peace with nature, earth, and divine. It's not possible. Everything goes together. Peace means everything, all peaceful in all ways. So we can't just have one that we will just be peaceful with, like just countries or neighbors or just this thing. That's why people should start with themselves, change themselves through their work. And their time is there right now. People should start doing that. Time is now, otherwise people will not be able to handle all this. If you don't have calm, you will not be able to handle this kind of situation which is there on earth right now. So you need divine connection and internal calm from that to handle all this. So that is where people start with themselves and local, affecting the local. How do you get your food? What's happening, with everything? You have to see things in that. And that's where the problem is always, So you can't just blame it on. It's the whole people on earth, whole humanity, which is the problem here right now. It's not just a bunch of people. And people at the top obviously are not making things easier. They're making things worse. Okay. But there is a whole agenda for everyone to devolve. All human beings are devolving rather than evolving. So if they were evolving, then there'll be no war anyways. Everyone is evolving. Who has time to bother anyone else? You are evolving yourself. Why would you go and bother anyone else? It won't happen, right? Like it doesn't. So people have to understand that. That's where the problem lies. Okay, so that's, yeah. Okay. I'm up to that. It's wonderful. Let Africa translate, and that's I think enough for me for tonight, and I'll talk again later. And this is okay. Yeah, of course. And I just want to say, and before we say goodbye to you, it is a very, very good, and you find the time to be with us and to explain all these things, because it's very important for us to hear from kind of you, like intelligence you have, because they help us and to think about different kind of meanings and different kind of lives, reality. And when we think about reality, and then we can came and not develop, but go evolve. Yeah. Thank you. Your perspective. So people should double their efforts. I said doubling. People should double their work also on themselves. Yes. That should be the message for 2024. Okay. Final message. Wow. Such wise words. Thank you very much. Thank you very much. It's so high. Thank you very much. Very grateful for your presence. Thank you very much, and I think we're going to talk maybe later with you. And thank you. Wonderful. Ja, Prashant kishte këtë kohën deri tani, edhe kështu që ne do ta përkthejmë këto avëlina dhe pastaj do të kthehemi, do të bashkëbisedojmë, do të diskutojmë ende, mirë, po ta përkthejmë këto dhe pastaj të dëgjojmë një pikë muzikore dhe kthehemi më një herë. Po, atëherë Alushi e pyeti Prashantin përsëri për 2023-shin, që kishte lufta, po për 2024, si më thënë, a janë këto liderat botëror, e kanë vetëm ato fajin, apo ato dhe ne njerëzit e zakonshëm jemi të pafajshëm, a duhen e të punojmë, apo çdo gjë është, domethënë, vetëm njerëzit e tjerë vendosin fatin tonë, si më thënë, apo jo. Dhe Prashanti tha diçka shumë zgjuar në fakt, si gjithmonë, se ka një perspektivë shumë të madhe, të lartë. Prashanti dhe i sqaron gjërat në fakt shumë, sinqerisht dhe unë gjithmonë habitem. Dhe i ridëgjojnë fakt intervistat e atij, edhe në kanale tjera, janë shumë interesante. Prashanti thotë që nuk është se duhet ja vëmë gjithmonë fajin liderëve, atyre që janë, domethënë, që drejtojnë ku diun vendet, sigurisht edhe ata janë, sigurisht, por perspektiva e Pitit na mëson gjithashtu që domethënë edhe vetë njeriu vetë duhet ndryshojë.
duhet mënyra e të qenurit ton, mënyra se si neve respektojmë tokën. Në qoftë se ne nuk respektojmë dot tokën, nuk kemi asnjë lidhje hyjnore, si më thënë, atëherë ne do kemi gjithmonë probleme. Në qoftë se neve nuk respektojmë bifjala tokën që e ke 24 orë aty, nuk bëjnë tokëzimin, nuk mbjell një bim, një diçka, nuk ke fare një lidhje me tokën, duke respektuar, atëherë si do të respektosh veten, sepse dhe trupi jon, thot Prashanti, ka thënë shumë shpesh, është pjesë e tokës, është pjesë e tokës. Dhe nëse ne nuk jemi lidhur, si më thënë, me nënën tënde, me nënën tokë, ose me natyrën, ose edhe një lidhje hyjnore të paktën, atëherë nuk e respekto as veten, edhe as ato që ke rreth për qark. E kuptojnë? Pra, duhet kemi një marrëdhënie, si më thënë, me natyrën, duhet lidhemi këto gjërat e meditimit LotusOcean që Prashanti që bëj unë, dhe fakt jemi plot, se shikon, kemi komentet e studentave LotusOcean, jemi me qindra, jemi bërë shumë fakt. Sidomos ne shqiptarët. Ne shqiptarët, Kosovë, Shqipëri, Malizi, gjitha ne, okay? Dhe pra duhet ndryshojmë, neve vetë njeriu duhet ndryshojmë nga brenda, duhet bëjmë shumë punë. Nëse nuk e bën punët, atëherë e kemi pisk punën me natyrën dhe me gjërat, me fatin, me energjinë që kemi, luftrat apo ku diun. Ose edhe me teknologjinë, me çdo gjë. Edhe këto fet, apo jo që përmendën gisa që janë, domethënë këto luftrat, apo jo, fetare, ajo është thjesht një pretekst, sepse gjërat janë më të thella se ajo. Nuk është se ndihmojnë diçka, domethënë është një arsye që e përdorin ata për të justifikuar. Po në fakt problemi është akoma më i thellë. Njerëzit duhet ndryshojnë me veten, njerëzit duhet punojnë me veten. Duhet bëjnë meditimi, duhet bëjnë qëndërzimin e trupit, pa qëndërzimin e trupit askush nuk shpëton. Askush nuk mund të balancojnë dot mendjen. Duhet balancojnë mendjen, do vi shumë presione psikologjike që do bëjnë çdo njeriu. Thot Viti, ka thënë dhe në vende të tjera gjithashtu. Njerëzit duhet bëjnë tokëzimin, duhet prekësh pemën, duhet lidhesh me tokën, duhet bëj gjërat bazë, duhet hash ushqimet e duhura, duhet prodhojnë farmat, këto blektoria, këto punojnë punimi tokës, prodhimi grurit, prodhimi ushqimeve vegetariane, duhet të rritet. Ato do ta kenë shumë mirë, energjia e universit do t'i shpërblej me të mira, pozitive. Pra tani ose do rritet pozitive shumë, ose do rritet negative shumë. Varet çfarë drejtimi njeriu vetë do i marrë. Dhe pra, domethënë mentaliteti çdo njeriu duhet ndryshojë. Shkurt muhabeti, dhe duhet jetë sakta. Njerëzit nuk mund të kenë një marrëdhënie të mirë me njëri tjetrin, që do të thotë luftra, qoftë midis lokalit, komshive që ke afër, por edhe shtet me shtet. Nuk mund të kenë marrëdhënie të mira nëse vetë neve nuk njeriu ndryshon, sepse nëse një njeri evoluon dhe ka mentalitet të lartë, domethënë, atëherë ai do merret me vetë, nuk ka kohë as të bëj keq as njeriu tjetër. do ketë paqe. E ketë paqen e sigurt, nëse çdo njeri merret me veten e vet, që të punojë të rrisë vedijen, të ndryshojë nga brenda, ajo që quhen puna psikologjike. Njeriu do të përdori zërin, do ta qëndërzojë. Do të thot mantra, do të thot unë dua të evoloj, nuk dua të merrem budalliqe. Unë dua të kujdesem për veten time, unë dua të qëndërzoj trupin, unë dua të rris vedijen, unë dua të lidhem me natyrën, më shumë. Ose për ndryshe natyra një shpull, okay? Duhet pra tani është koha shumë e mirë, thot Viti, për të ndryshuar. Ato që nuk do ndryshojnë as tani, që kanë mundësinë shumë të mirë, atëherë nuk do jetë mirë për ata. Qoftë psikologjikisht, fizikisht, në mendje, në trup, në shëndet, në qoftë edhe, domethënë në çdo gjë, në smundje, në shëndet, në çdo gjë. Dhe duhet kenë diçka lidhje hyjnore, domethënë kur lidhen me natyrën, e kanë shumë të lehtë të kenë një lidhje hyjnore, thot Viti. Duhet të kenë një lidhje hyjnore dhe qetësia e brendshme. Lidhje me natyrën, lidhje hyjnore, qetësia e brendshme. Këto dy gjëra duhet punojnë shumë, sidomos këtë vit, para se t'i skadoj koha. Pra ushqimin, këto gjërat e thjeshta. Njerëzit të liderat apo që janë drejtuesit, domethënë, edhe ato duhet merren me vetë në vetë, përndryshe do paguajnë gjithë karmat e atyre që kanë prishur punë. Pra duhet shkojnë drejt evoluimit, jo drejt degradimit, por evoluimit, domethënë sipër. Tani është koha shumë e mirë, sepse gjërat do
do dyfishohen, thot Piti, dhe duhet patjetër të punojmë me veten. Normal, pra kjo është ajo shumë e rëndësishme, pra që thotë se kemi disa dëgjues nga India që kanë përcjellë në anglisht dhe përshëndesin shumë edhe Pitin. Çfarë është kjo me rëndësi ta përmbledhim këtu deri sot ta gjojmë në pikë muzikore, pastaj kthehemi prapë me Avërditën. Natyra, toka, natyra, do të thonë ka qenë para neve si njerëz, është këtu si tash me neve njerëz. Po ne jemi pjesë e natyrës. Dhe do të jetë ende. Por ne jemi ajo pjesë asaj, tash ne jemi kadalali duke shkatru, duke mos respektu, sepse veten, jo natyrën. Sepse natyra është më e fuqishme se njeriu. Vetveten. Për shembull, ke parë një mal, është shumë i madh si sa trupi i njeriu. Pra, natyra është shumë e fuqishme, tsunami ose këto gjëra janë, natyra është inteligjenca, është qenie e gjallë, tha Piti. Domethënë, natyra bën çfarë doj, sepse ka fuqi, është e mbi fuqishme se njeriu. Po nëse njeriu nuk fillon të përkulet, për shembull përulet para natyrës, se njerëzit fillojnë, kjo filloi përulet. Po pa përulje natyrës, dikur përkulen njerëzit natyrës, kur fillon një tsunami më përpara syve që të merr gjithë shtëpinë me vetë, o zot. Fillon pastaj qëndërzohesha. Pastaj është çik si vonë. Tani thot Piti më mirë, në mënyrë që mos të ndodhi ato gjëra, sepse natyra e bën për një shkak. Domethënë natyra nuk e ka, njeriu nuk e ka punën mirë me natyrën. Më thënë është larguar, shkëputur, ndar. Profesor Petrozhej thot ndar në dyrë. Do të thënë kur ndahemi, duhet të lidhemi përsëri. Dhe tani është e mundur. Për shembull, unë me gjithë meditim LotusOcean është dituri, thjesht mësojmë se si të rilidhemi me natyrën dhe hynin.